Zonja e zotrin, ky është Ditari, mbrëmjes këtu na 2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Betejë me drejtësim për ish-ministrin Tahiri do të nis nga e para. Gjykata e posaçme apelit kthen për rigjykim dosje në shkallën e parë për gabime. Situatën e krijuar me institucionin e parlamentit dhe gjykatën kushtetuese presidenti Meta e sheh si mangësi të bashkëpunimit mes palëve. Institucionet rinisin procedurat e tenderimeve të kushtëzuara deri më 23 qershor nga gjendja e fatkeqësisë natyrore për shkak të pandemisë. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. Virusi mund të prekë sërish personat e shëruar. Në një intervistë për A2, shefi mikrobiologjisë Andi Koraçi thotë se studimet e fundit hedhin poshtë teorinë e imunitetit të tufës. Kuksi Teuta dhe Bylis Tirana, këto janë gjysmëfinalet e caktuara nga shorti i Kupës së Shqipërisë me ndeshjet e para që do të luhen më 2 korrik, ndërsa finalja e Kupës do të zhvillohet më 2 gusht. Apeli i gjykatës së posaçme ktheu për rigjykim dosjen në ngarkim të ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Dosja në ngarkim të tij dhe të bashkëpandeurit Jael Çela do të gjykohet nga 0 në shkallën e parë, pasi sipas apelit në gjykimin e parë ka pasur shkelje proceduriale. Betejë me drejtësinë e ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri do të kthehet në pikën 0. Apeli i gjykatës së posaçme vendosi të kthejë për rigjykim dosjen e tij në shkallën e parë me një trup të re gjyqtarësh. Në vendimin që prishi verdiktin e 19 shtatorit 2019, apeli vlerësonte se shkalla e parë kishte gabuar kur ndryshoi kualifikimin e veprës penale për ish-ministrin Tahiri. Apeli arsyeton se gjykata e shkallës së parë nuk ka rivlerësuar faktet për të cilat akuzoheshin Sajmir Tahiri dhe Jael Çela, por ka ngritur një akuzë të re për të cilat Tahiri dhe Çela as nuk janë hetuar dhe as nuk ju ishte ngarkuar, ajo e kultivimit të narkotikëve. Sipas apelit, në shkallën e parë për të mbështetur ekzistencën e grupit kriminal, prokuroria ju është referuar 3 episodeve të sekuestrimit dhe asgjësimit të kanabisit në Vlorë, raste për të cilat nuk ka pasur akuzë konkrete kundër Tahirit apo Çelës. Gjykata për krimet e rënda ndonë se vlerëson si kontradiktor këtë qëndrim të prokurorisë, duke ju referuar pikërisht episodeve që lidhen me sekuestrimin dhe asgjësimin e bimëve narkotike në vitet 2016-2017, rikualifikon faktin penal të atribuar të pandehurve në lidhje me trafikimin e narkotikëve në 4 episode konkrete, duke e cilësuar si shpërdorim detyre. Njëkohësisht, apeli rrëzoi pretendimet e ish-ministrit se po gjykohej për të njëjtat vepra për të cilat ishte pushuar hetimi nga drejtësia italiane. Vendimi ishte i papritur për ish-ministrin. Mendoja që mbas thuajse 3 vitesh historia do merrte një drejtim cili do qoftë. Rikthimi në pikën 0 është Rikthimi në pikën 0 në vetë është pa drejtësi. Jam i dedikuar për këtë proces. Është jeta ime, nuk është një pikë në agjendë. Nuk është as një ditë pune si të gjithë tjerat. Është jeta ime. Këmbëngulje në pafajësi për mëkatet penale, por jo ato politike. Ju garantoj, nuk kam bërë asnjë faj. Ju garantoj për këtë. Kam kusuret e mia në politik pa asnjë sap. I referohem vetes time, ku flas për kusuret e mia. Po kur nuk kam bërë faj. Me që prokuroria më akuzoi, e kam ndjekur këtë proces me korrektesën më maksimale. Duke ikur edhe nga deputet lëku vetëm për të përballur si qytetar. Komentoi situatën aktuale të kanabisit, duke u krahasuar me para dhe pasardhësit. Ja u garantoj që unë kam luftuar më shumë se sa të gjithë ata të tjerët të marrë bashkë. Keni qenë ministri kampion i cilësuar dikur. Jam prap kampion. Një 26 vjeçare ra në prangat e policisë pasi dyshohet se nxori në pritje kuran billën mbrëmjen e 11 qershorit në afërsitë të komunës së Parisit në kryeqytet. Sipas policisë, e reja është bashkëpunëtore në krim pasi ka prova të forta se ajo ka bashkëpunuar me Sebastian Malin, 22 vjeçarin e arrestuar së bashku me Viktor Markun.
Hetimet për vrasjen e Hekuram Billës krahas 2 të arrestuarve Dajenip çuan në pranga dhe një 26 vjeçare. Adiola Lakra u ndalua si bashkëpunëtore në ekzekutimin e 40 vjeçarit në afërsi të komunës së Parisit. Sipas policisë, ajo dyshohet se ka qenë pjesë e planit në vrasjen e Billës. Edhe pse policia nuk ka sqaruar pozicionin e saj, dyshohet se mbrëmjen e 11 qershorit, Hekuram Billa priste të re në afërsi të qendrës tregtare. Tabulatet telefonike kanë zbuluar se 26 vjeçaria ka patur njohje dhe lidhje intime me viktimën, megjithse ka mohuar akuzën e ngritur ndaj saj për vrasje me paramendim të kryer në bashkëpunim. Gjatë marrjes në pyetje, ajo nuk ka pranuar se ka nxjerr Billën në prit, por e priste në një bar në afërsi të zonës. Pasi jetuesit i kanë kërkuar aparatin celular, ajo e ka thyer atë. Nga ana tjetër, prokuroria dyshon se 26 vjeçaria ka pasur lidhje edhe me Sebastian Malin pasi kur ka dorëzuar mjetin tip Nissan Micra, ka qenë së bashku me Adiola Lakrën. Kjo e ka kthyer menjëherë në një person të dyshuar. Me herët gjykata la në burg Viktor Markun e Sebastian Malin, edhe pas pretendimeve të tyre se nuk kanë lidhje me ekzekutimin e Billës. Por për prokurorim vrasja është bërë për gjakmarrje, pas ngjarjes së vitit 2006, ku Billa në atë kohë 28 vjeçar, qelloi për vdekje vëllain e Viktorit Prel Marku. Akuza ndaj Thaçit dhe liderëve të tjerë të UÇK-s në Kosovë nuk ka asnjë qëllim të godasë luftën për çlirim dhe as vetë UÇK në një deklaratë publike të bërë nga përfaqësues të Bundestagut është sqaruar se prokuroria speciale është institucioni i Kosovës dhe nuk ka asnjë ndërhyrje nga ndërkombëtarët siç po flitet këto ditë. Akuza ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi ka bërë të reagojnë edhe kancelaritë e Bashkimit Evropian. Peter Beyer dhe Christian Schmid janë deputet në Bundestagun gjerman dhe njëkohësisht reporter për Ballkanin Perëndimor në Komisionin e Punëve të Jashtme dhe kanë bërë një deklaratë ku qartësojnë pozicionin e Gjermanisë në këtë ngjarje dhe të vetë Bashkimit Evropian. Në një deklaratë të tyre thuhet se për ne është me shumë rëndësi të nënvizojmë se prokuroria speciale që ngriti akt akuzën ndaj Thaçit në fakt është pjesë integrale e sistemit të drejtësisë së Kosovës. Këto institucione janë krijuar nga vetë Kosova. Gjykata nuk është një trup ligjore e huaj që po vendos mbi qytetarët e Kosovës. Si një pjesë integrale e sistemit të drejtësisë kosovare, ajo ndjek krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit nga individ gjatë luftës. Duam të sqarojmë se në fakt nuk po ndiqet penalisht lufta për pavarësi e Kosovës dhe as ushtria çlirimtare e Kosovës në blok. Kjo duhet jetë shumë e qartë për çdo që ka aluduar këto ditë se po hidhet balt mbi luftën çlirimtare të Kosovës dhe vetë UÇK-n. Ne e kuptojmë se segmentet e veçanta në Kosovë po përpiqet të përhapin propaganda false në një mënyrë që të perceptohet se zyra e prokurorit të specializuar është një trup e huaj dhe që po përpiqet të luftojë ndaj UÇK-s si e tërë. Kjo nuk është e vërtetë. Aq më tepër, kjo nuk reflekton as pak punën në vazhdimsi të Gjermanisë dhe të komunitetit ndërkombëtar që po ndihmojnë në punën e kësaj dhome speciale të prokurorisë në Kosovë, dhe kjo është mirë kuptuar dhe pranuar nga të gjithë politikanët në Kosovë. Rehabilitimi i së shkuarës së një kombi sidomos në krimet e mundshme të luftës dhe kundër njerëzimit janë të domosdoshme për pastrimin e imazhit kushdoqoftë ai që i ka kryer këto krime. E vërteta është gdhëndur nga populli i Kosovës dhe askush tjetër, edhe ata presin që edhe liderët e tyre ta pranojnë këtë, ashtu siç po bën Gjermania dhe Bashkimi Evropian. Teksa vetë presidenti Thaçi zgjodhi të bëjë nga Tirana reagimin e tij të parë, që kur zyra e prokurorit special në Hag bëri publike akt akuzën për krime lufte kundër tij dhe kryetarit të PDK-s Kadrive Seli, askush nuk mund ta rishkruajë historinë e Kosovës, shkruan të Thaçi në Facebook, ku më pas njoftoi për mbërritjen e tij në Tiranë dhe se të dielën do t'i drejtojë publikut me një fjalim nga zyra e tij në Prishtinë. Akt akuza kundër Thaçit çoi në dështimin e takimit të shumë pritur mes Beogradit dhe Prishtinës në Washington, ndërsa si presidenti ashtu edhe kryeministri Hoti njoftuan se nuk do të merrnin pjesë atje. Duke u përgjigjur kërkesës së kreut të ekzekutivit të Kosovës, i dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Richard Grenell tha se priste me padurim të caktonte një takim tjetër. Ndërsa dialogu i ndërmjetësuar nga Washingtoni mbetet pezull në pritje të një date të re, Bashkimi Evropian duket i vendosur të rikthejë palët në tryezën e negociatave në muajin korrik. Hoti dhe Vučić vizituan Brukselin njëri pas tjetrit, nga ku morën mbështetjen e von der Leyen për rinisjen e bisedimeve. Presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen shprehu mbështetjen për rifillimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, i cili siç tha është thelbësor për avancimin e këtyre dy vendeve drejt BE-s. Zyrtarja e lartë e Bashkimit Evropian i bëri këto komente pas takimit të zhvilluar me presidentin serb Aleksandar Vučić,
një ditë pasi u takua edhe me kryeministrin e Kosovës Abdullah Hoti, një zëdhënëse e Komisionit Evropian, përcolli mesazhin që von der Leyen u dha liderëve të Kosovës dhe Serbisë. Presidenti e Komisionit Evropian shprehu mbështetjen për dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, i cili është thelbësor për progresin drejt antarësimit në BE. Ata u dakordsuan gjithashtu mbi reformat që duhen ndërmarrë si pjesë e rrugës drejt Bashkimit Evropian, veçanërisht në sundimin e ligjit dhe korrupsionit. Pas takimit, Vučić konfirmoi vazhdimin e dialogut me Prishtinën, duke thënë se para rikthimit në tryezën e negociatave do të merrnin pjesë në një samit me përfaqësues të shteteve më të mëdha europiane, i cili ka të bëjë me vijimsinë e bisedimeve për normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Më herët Vučić reagoi edhe ndaj akuzës kundër presidentit Thaçi, duke thënë se gjëja më e rëndësishme tani është të tregoheshin të përmbajtur. Ne e dim që ka ndodhur krime të tmeshme, por duhet të tregojmë përmbajtje, pasi kështu mbrojmë popullin serb në Kosovë nga çdo lloj sulmi, tha presidenti serb në Bruksel. E vetmja rrugë është zbatimi i rekomandimeve të Venecias, pohon presidenti Meta gjatë konferencës së përjavshme për shtyp preferuar zhbllokimit të situatës së krijuar me kuvendin për gjykatën kushtetuese. Meta u shpreh gatshëm të bashkëpunojë me të gjitha institucionet, duke nisur nga kuvendi, kryetarit të cilit i ka dërguar edhe zyrtarisht një ftesë për takimin javën e ardhshme. Ilir Meta vijon të qëndroj besnik leximit që i ka bërë opinionit final të Komisionit të Venecias për emërimin e antarëve të gjykatës kushtetuese, funksionalitetin sa më të shpejtë të saj, e sheh vetëm përmes rekomandimeve të Venecias. Reforma në drejtësi të fitojë shpejtësinë e humbur dhe kjo realizohet përmes respektimit të kushtetutës dhe të ligjit nga të gjithë. Së dyti, implementimi i rekomandimeve të Komisionit të Venecias është e vetmja rrugë për të ecur përpara. Por në kohën kur në sytë e SBA-s Venecia nuk ka shpallur fitues, rruga e vetme mbetet dialogu institucional. Ndaj këtë të premte, zyrtarisht kryeparlamentarit Ruçi i ka nisur një ftesë për takim. Sot i kemi përcjellë dhe shkresën zyrtare kryetarit të kuvendit për të zhvilluar një takim sa më parë që ai të ketë mundësi, duke filluar nga hëna që vjen. Pak ditë më parë, qeveria mori bekimin e presidentit për Eurobondin, ndërsa Metës pas 3 rrëzimeve ju konfirmua kandidatura për KLSH-n, por aqëndrojnë akuzat e opozitës në parlament për një pazar me mazhorancën mbi këto dy çështje. Nuk ekziston asnjë marrëveshje e tillë dhe nuk kam ndërmend të merrem me thashëtheme. Çdo gjë e cila është në përputhje me kushtetutën dhe me ligjin, këtu firmoset menjëherë. Çdo gjë që ka probleme me kushtetutën kthehet për reflektim. Kreu i shtetit reagoi për së dyti dhe mbi akt akuzat e Hagës për homologun kosovar Hashim Thaçi dhe ish kreu në kuvendit Kadri Seli, duke përsëritur solidaritetin me ta. Kreu i shtetit foli për një përpjekje për të hedhur gur në rrugën integruese të Ballkanit. Por edhe për të zuar këtë strategji tepër të gabuar dhe provokative, cila kërkon të mbaj peng të gjithë rajonin ton dhe të ngadalsoj proceset e integrimit europian dhe mundësisht të minoj ato të integrimit euroatlantik, siç e kemi vënë në re dhe në disa vende tjera fqinje. Ekspertët përfunduan shkrimin në kod të amendamenteve të reformës zgjedhore sipas dakordësisë së Këshillit Politik. Drafti u është dërguar palëve për të verifikuar korrektësinë e zbardhjes dhe pas firmosjes versioni përfundimtar dorëzohet të hënën në kuvend. Ekspertët e reformës zgjedhore i kanë dhënë dorën e fundit amendamenteve të kodit zgjedhor. Sipas formulës së dakordsuar për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, opozita jashtëparlamentare do të rikthehet në parlament me të drejtë për zgjedhje dhe përjashtimit të kandidaturave. Zgjedhja për kryekomisionerin do të vijë nga komisioni që do ngrej kuvendi dhe ku do të zgjidhen përmes disa kandidaturave 3 emra. I dërguari i posaçëm i PD-s në këtë komision do të ketë të drejtën të skualifikojë një emër nga lista. Kuvendi do t'i duhen 84 vota për të zgjedhur mes 2 alternativave të mbetura. E kundërta do të ndodhë me nën komisionerin, i cili do të jetë një njeri i opozitës, me detyrën specifike të zbatimit të teknologjisë. I dërguari i posaçëm ka të drejtë të përzgjedhë 3 kandidat nga lista e kandidatëve për nën komisioner, të cilat plotësojnë kushtet dhe kriteret e këtij ligji për komisionerin. Komisioni me votim eliminon njërin nga kandidaturat e përzgjedhura.
Dy kandidaturat e tjera i paraqiten për votim kuvendit. Formula vjen me votim në blok për regulatorin dhe kas, me raportin 3-2. Nga ana tjetër, kodi parashikon kufizime për qeverinë në shfrytëzimin e aseteve publike, apo dhe rritjen e rrogave dhe pensioneve përpara zgjedhjeve. 4 muaj para datës së zgjedhjeve deri në formimin e qeverisë së re pas zgjedhjeve, ndalohet dhënia e benefiteve për kategoritë të caktuara të popullsisë, të tilla si aktet që parashikojnë rritjen e pagave, pensioneve, mbështetjes ekonomike apo sociale, uljen ose heqjen e taksave e të tjerë. Në nenin 12 është vendosur që shqiptarët e diasporës që janë regjistruar të jenë në një zonë unike, ato të qarkut të Tiranës, por njësoj si për teknologjinë, i lihet Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, realizimi i votës së emigrantëve. Demokratët nuk kanë fituar të gjitha garancitë që donin, por besojnë se koalicioni që kanë dhe zgjerimi me të tjerë garanton fitoren. Pikërisht për këtë, sipas sekretarit përgjithshëm demokrat, kryeministri Rama është i interesuar të ndalojë koalicionet. Demokratët janë të ndërgjegjshëm se me gjithë garancitë fituara në negociatë, reforma zgjedhore nuk i siguron për gjithçka, aq më tepër për vullnetin politik për zgjedhje të lira nga socialistët, përgjegjësia e të cilave, sipas sekretarit të përgjithshëm Gazmend Bardhi, ndodhet tek dosjet e famshme 184 dhe 339. Sot shitblerja e votës është krim, dhe është krim që dënohet me burg. Ka të paktën 2 dosje që qëndrojnë në prokurori dhe ku nuk kemi asnjë rezultat. Pra nuk është çështje e mungesës së ligjit që do të kishte nevojë për le të themi ndryshime ligjore në kuadër të reformës zgjedhore. Ka nevojë. Ndërsa pritet finalizimi i reformës konsensuale zgjedhore, Partia Demokratike konstaton se kryeministri Edi Rama po bën çmos që të ndalojë daljen e bashkuar të opozitës në zgjedhje, duke përdorur të vegjëlit në parlament. Është në interesin e Edi Ramës që së pari të ndaloj opozitën të hyjë bashkuar në zgjedhje, nuk ka vullnet të keq të Edi Ramës që mund të ndaloj rotacionin politik. Ne sot jemi shumica absolute në vend. Frymën e zgjerimit të koalicionit opozitar, demokratët nuk përjashtojnë as nismën thurje, e cila nuk ka përjashtuar mundësinë për të bërë subjekt partijak. Ne jemi të hapur për të bashkëpunuar me çdo faktor apo pjesë të shoqërisë civile, por jo vetëm, që ndajnë parimet njëjta me ne, që kanë të njëjtën betejë me ne. Ajo çfarë thurja nuk mund të kushtëzojë është sistemi zgjedhor. Do duhet jenë qytetarët që me referendum të përcaktojnë sistemin zgjedhor që dëshirojnë të aplikohen në Shqipëri. Demokratët besojnë se po japin zgjidhje çështjes së listës së kandidatëve që vulos kryetari, si kritika më kryesore sistemit aktual, duke shpërndarë përgjegjësi në forume drejtuese dhe duke deleguar peshën kryesore tek vota antarësisë, sipas modelit britanik. Sigurisht që kryetari i partisë ka përgjegjësitë e veta sipas statutit, pra pavarësisht nëse sistemi është me listë mbyllur apo me listë të hapur, sigurisht që organet vendimarrëse të partisë, kryesia e partisë ka rolin e vet statutor në përputhje me rregullat e brendshme për të përcaktuar listën e kandidatëve. Ajo që ne bëjmë me këtë proces është që vendosim një kufizim mbi këtë rol aktiv të strukturave vendimarrëse të partisë, duke kaluar pushtetin e organeve të zgjedhura, kryesisë partisë apo këshillit kombëtar, tek ata që na kanë zgjedhur, tek antarët e Partisë Demokratike. Ish-ministri Gensululi do të angazhohet, por Bardhi mohoi emërimin e tij si kryetar të Komisionit të Vlerësimit të Kandidatëve, komision që do të përcaktohet nga kryesia deri më 25 korrik, e që gjithsesi statura e rulit i qëndron. Sako nuk ka vendim të këtyre strukturave, ajo që unë po dua të sqaroj është që nuk ka asnjë vendimarrje për këtë çështje. Përfundimi i afatit të gjendjes së fatkeqësisë natyrore i ka hapur rrugën rinisjes së tenderave nga institucionet. Prej 24 marsit, prokurimet publike të institucioneve kanë qenë të kufizuara në kryerjen e procedurave të prokurimit vetëm për mbulimin e nevojave të dala nga situata e pandemisë së koronavirusit, për shpalljet e reja që lidheshin me tërmetin e 26 nëntorit, si dhe ato që kishin të bënin me shërbime të rëndësishme me komunitetin. Gjatë muajve të bllokimit, tenderat që u zhvilluan kishin të bënin me prokurime për medikamentet, për ushqime për familjet në nevojë për të përballuar situatën e Covid-19, por nuk bën përjashtim as ujësjellës apo projekte infrastrukturore siç janë rrugët.
por pas njoftimit të ri të Agjencisë së Prokurimit Publik, institucionet nuk do të kenë më asnjë kufizim. Ekspertët apelojnë qeverin për kujdes në zhvillimin e tenderave. Sipas tyre duhet ketë një prioritizim të projekteve në këtë moment të vështirë pasi fondet e buxhetit duhet të orientohen drejt rimëkëmbjes së ekonomisë së goditur nga pandemia nëpërmjet ndihmës për bizneset dhe qytetarët. Investimet afatgjata të planifikuara nga qeveria duhet të presin, i këtij mendimi është eksperti për ekonominë Pano Soko, sipas të cilit buxheti i shtetit duhet të përqendrohet në projekte afatshkurtra për të rimëkëmbur sa më shpejt ekonominë. Financimet sipas tij duhet të orientohen plotësisht në ndihmën e individëve dhe bizneseve dhe vetëm më pas mund të rinisin investimet e tjera. Nuk kemi një moment normal ku ne të shikojmë për projekte, për të avancuar projekte të cilat do të ndikojnë në strategjitë zhvillimore të Shqipërisë. Le të heqim pak dorë nga investimet sot dhe të fillojmë të kontribuojmë me qëllim mbajtje në këmbë të ekonomisë, mbajtje në këmbë të vendeve të punës dhe më pastaj në një buxhet tjetër të vitit 2021 apo ndoshta edhe të vitit 2022 të mendojmë për planet afatgjata të strategjisë së zhvillimit. A ka investimet nevojshme që do të ndihmonin në rigjenerimin e konsumit? Nëse ka, atëherë këto projekte duhen avancuar. Orientimin e buxhetit drejt transfertave buxhetore në ndihmë të prekurve nga kriza e krijuar nga pandemia. Sipas Pano Sokos, me rëndësi në këtë periudhë krize është edhe avancimi i projekteve të rindërtimit, si dhe thithja sa më parë fondeve të donatorëve për ta kthyer këtë proces në një gjenerues të ekonomisë. Gjitha lekët që na kanë premtuar donatorët fillojnë të thithen sa më shpejt, bëjnë gati projektet dhe të çojnë dhe të thithen sa më shpejt lekët. Kjo do të ishte një zgjidhje që nuk do të rëndonte buxhetin. Patjetër që duhet të vazhdojmë me ritëm më të shpejt, sepse duhet ta mbyllim si plagë sociale atë, pra duhet i fusim ata njerëzit duhet futen patjetër në shtëpi. Qeveria pritet të rishikojë për herë të tretë buxhetin e shtetit muajin e ardhshëm, pas ndërhyrjeve të bëra në mars përmes një akti normativ, ku pati vetëm një rialokim të fondeve për financimin e 2 paketave financiare. Për ish zëvendës ministrin e financave Dritan Shano, hapja e tenderave për institucionet ngre pikpyetje të mëdha mbi mënyrën se si do të menaxhohen fondet publike. Në një moment kritik për ekonominë, sipas tij, do të duhet transparencë plot për të evituar shpenzime të panevojshme apo edhe abuzive nga buxheti i shtetit. Ne kemi marrë, siç flasim në këtë moment që flasim të dy bashk, mbi 1 miliard euro borxhe. Dhe natyrisht që këto para duhet të futen në ekonomi. A bëhet kjo përmes tenderave, ose më saktë heqjes së kufizimit të gjitha dikastereve për të bërë tendera apo jo, unë kam hezitim dhe dyshimet e mia për ta pranuar një gjë të tillë. Kur dëgjojnë qeverinë e cila hap të gjitha prokurimet publike, atëherë secili nga ne lindet drejta të mendojë që prit një minutë, ne nuk dim ku kanë shkuar këto para, sa i është zgjidhur halli shqiptarëve, bizneset shqiptar, ekonomisë shqiptarëve, të pastreheve shqiptar nga tërmeti me këto para që janë marrë, dhe ndërkohë që shanset që të rriten, që do kemi prokurime të tipit blem qeleshe, siç ishin ato në kohën e Covidit, apo të paguajmë incineratorë të cilët nuk kanë filluar ende nga puna, është një situatë që shkakton dyshim, hezitim të çdo njeri i përgjegjshëm. Gjatë muajit maj, kur nisi edhe hapja e ekonomisë, sasia e paras në qarkullim arriti nivelin më të lartë historik. Kjo për shkak edhe të investimeve që duhet bënin disa sektorë për të përshtatur aktivitetin me protokollet e sigurisë, por edhe në reflektim të politikës së mbështetjes së ekonomisë me likuiditet të adoptuar nga Banka e Shqipërisë. Sipas statistikave zyrtare, në fund të muajit maj, paraja në qarkullim arriti në 322 miliard lek, në rritje me rreth 9.2 miliard lek krahasuar me prillin e një viti më herët. Që nga fillimi i muajit mars, kur vendi u prek nga epidemia e Covid-19, paraja në qarkullim është zgjeruar me 23 miliard lek. Kjo tregon edhe se qytetarët po përdorin për konsum kursimet e tyre në banka, duke zvendësuar kështu të ardhurat e munguara nga kriza. Me infrastrukturë të përmirësuar me taksa të ulura, Shëngjini është gati të pres vizitorët, por fatkeqësisht këto të fundit mungojnë. Pandemia paralajmëron një sezon të vështirë nga ana ekonomike. Ashtu si në të gjithë vijën bregdetare të vendit, edhe Shëngjini po përgatitet për sezonin veror, i cili ndryshe nga vitet e tjera kësaj radhe është mjaft i vonuar. Hotelet dhe restorantet prej ditësh kanë hapur dyert,
por siç mund të shikohet edhe nga pamjet, mungojnë vizitorët. Investimet dhe përgatitjet e subjekteve akomoduese dhe atyre të shërbimit pranë Bregdetit të Shëngjinit deri më tani nuk janë përkthyer në të ardhura. Pandemia duket se paralajmëron një sezon të vështirë nga ana ekonomike. Në këtë pikë Bashkia e Lezhës, në dallim nga të gjitha bashkitë e tjera të vendit, ka marrë vendime për ulje në maksimumin e mundshëm të taksave vendore për t'i ardhur sadopak në ndihmë bizneseve në Bregdet. Përveç taksave që janë 30%, që është limiti i fundit, ku nuk mund të ulësh më, ne jemi vetëm nga Bashkinë e Shqipërisë që jemi në ulje taksash me argumentin se duhet të zerohet baza të ditë paguese. Kemi verifikuar mbi pothuajse gati 2000 biznese që nuk paguajnë. Fare nuk e njofin bashkinë. Dhe në këtë proces ne kemi ulë taksat me qëllim që të zerojmë bazën e tatimit paguese. Mos trajtohet njëri nënës se tjetri njërikës. Mos tjetë njëri klient i bashkisë dhe tjetri tjetë për të paguar taksa, por tjetë gjithë një lloj. Të paguajnë gjithë. Dhe ndërkohë ne të sigurojmë burimin e nevojshëm të ardhurave për gjithë shërbimet që jep bashkia. Me shpresën se vizitorët nga Kosova nuk do ta tradhtojnë edhe në këtë vit të vështirë Shëngjinin, subjektet vazhdojnë të presin me dyert e hapura. Paralajmërimet nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes Territorit për prishjen e objekteve në plazhin e Zvërnecit kanë ngritur në protestë dhjetra përfaqësues të këtyre bizneseve. Para Bashkisë së Vlorës, ata janë shprehur se prishja në këtë periudhë është tendencioze dhe dëmton të gjitha investimet që kanë bërë për sezonin veror. Disa dhjetra përfaqësues të njësive të shërbimit në plazhin e Zvërnecit në Vlorë kanë protestuar para Bashkisë së Qytetit në lidhje me njoftimet verbale që u kanë ardhur nga Inspektorati i Kontrollit dhe Mbrojtjes së Territorit për prishjen e objekteve të tyre. Ata shprehen se prishja në këtë periudhë është më shumë se tendencioze, pasi u hedh dëm të gjitha shpenzimet që kanë bërë në përgatitjet për sezonin veror. Ata shprehen se janë taksa pagues të rregullt dhe disponojnë leje nga bashkia për shfrytëzimin e sipërfaqeve që kanë në administrim. Kemi zbatuar të gjitha normat që janë në kontratë, jemi tatim pagues të rregullt dhe vjen një ditë e bukur si sot dhe na thonë nesër do të prishen. Kjo gjë nuk mund të ndodhë, se ne para fillimit sezonit kemi hedhur gjithë shpenzime se bëjmë luftë me natyrën, bëjmë luftë me rërën, bëjmë luftë me erën, me kripën që na prishen të gjitha gjërat, shezdonet prishurat, investimet pa parat. Ne jemi me minus 30 milion lek të vjetra sot. Nuk ka asnjë njoftim zyrtar, por kanë ardhur në rrugë verbale duke folur me gojë që këto objekte do të prishen. Kemi qenë në shkurt edhe këtej që bëjmë vetëm pastrimet, vetëm mundi, vetëm investimet që kemi bërë të paktën deri në fund sezonit. Të po kërkojmë. Na vjen në fund tash që fillon sezoni na thoni që duhet të ikim çiktej. Si do ikim çiktej, valla, kemi marrë kredi, paguam, kemi bërë plane. Aktë uja më kërkoj të bëj banjo, të bëj kuzhinë, se i do kushtet. Në këtë mënyrë i bërë asi që kërkoj aktë uja, tani fillon të prish. Si mi prish? Përfaqësuesit e këtyre bizneseve janë shprehur se do të mbrojnë në çdo mënyrë investimet e tyre. Ka përfunduar testimi serologjik i mjekëve në qendrën spitalore universitare të Tiranës dhe spitalin COVID-2, por pozitiviteti i personelit është i ulët. Vetëm 6% e tyre rezultuan të prekur nga COVID-19. Shefi i mikrobiologjisë Andi Koraqi tregon se studimet e fundit po hedhin poshtë teorinë e imunitetit të tufës, pasi virusi mund të rikthehet tek një sëmur disa muaj nga shërimi i tij. Përfundon testimi serologjik për COVID-19 në stafet mjekësore. Nga analizat e kryera në personelin e qendrës spitalore Nën Tereza dhe në spitalin Shefqet Ndroqi, rezultoi pozitiviteti ulët i virusit. Shefi i laboratorit të mikrobiologjisë Andi Koraqi thosë se numrin më të lartë të infektuarve e mbajnë mjekët dhe infermierët e spitalit infektiv, ku 15% e tyre rezultuan pozitiv. Përqindja është relativisht e ulët, domethënë deri tash po flasim për një shifër rreth 4.000 individ domethënë të testuar dhe një përqindje prej 5.8% është pozitiv. Por virusi SARS-CoV-2 vijon të ketë shumë të panjohura. Studimet e fundit tregojnë se antitrupat tek një i prekur nga koronavirusi nuk jetojnë më shumë se 6 muaj, çka bën të mundur riinfektimin e tij. Mikrobiologu Koraqi thotë se këto studime hedhin poshtë edhe teorinë e deritanishme për imunitetin e tufës. Ka studime që tregojnë që këto antitrupa jetojnë vetëm 3 muaj ose 6 muaj, edhe teoria domethënë e imunitetit të tufës bie për faktin se mbas 3 muajsh apo 6 muajsh ti mund smuresh prapë, kështu që nuk është se kemi realisht një imunitet, po do themi.
Cila është zgjidhja? Zgjidhja është vaksina ose një medikament i provuar që vepron mbi SARS-CoV-2-shin. Deri në gjetjen e një vaksine apo ilaçi kurues, mjeku Koraqi thotë se popullata duhet të mësohet me rregullat e reja, më të rëndësishmet mes tyre, mbajtja e maskës dhe distancimi fizik. Maskat është mungesë totale, domethënë me të shoh që nuk përdoren. Maska është goxha e vlefshme dhe goxha efikase, domethënë mbron deri në studimet e fundit thonë që domethënë edhe maska kirurgjikale mbron deri në 70%. Pas mjekëve testimit serologjik, do t'i nënshtrohen efektiv të policisë dhe grupet të caktuara në popullat, ndërsa në laboratorin e QSUT-s do të kryen testime për COVID-19 dhe për pacientët e shtruar në spital. Gjatë 24 orëve të fundit humbën jetën 2 persona, duke çuar numrin e viktimave në 51, ndërsa u konfirmuan 77 raste të reja pozitive. Autoritetet thonë se situata në spitalin infektiv është serioze, me 87 persona të shtruar dhe apelohet për kujdes të shtuar në respektimin e masave anti-Covid. Gjatë 24 orëve të fundit, për fat keq, kanë humbur jetën 2 qytetarë, pavarësisht përpjekjeve maksimale të personelit shëndetësor dhe trajtimit ndaj tyre. 2 humbjet e jetës kanë qenë të papritura, një 76 vjeçar nga Tirana me disa sëmundje bashkëshoqëruese, pas ishte përmirësuar pas 15 ditëve të trajtimit, ka psuar tromboemboli pulmonare. Dhe një 54 vjeçar në gjendje të rëndë me insuficiencë renale ka ndëruar jetë në urgjencën e spitalit infektiv. Situata paraqitet serioze në spitalin infektiv. Aktualisht kemi 87 të shtruar, 15 janë në terapi intensive dhe 2 raste janë të intubuar. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit, 48 qytetarë janë shëruar dhe në totalin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë kemi 1298 qytetarë. Ndërkohë, kanë vijuar testimet virologjike në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik dhe gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 402 testime për raste të dyshuar COVID-19 dhe prej cilëve kanë rezultuar pozitiv 77 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuara përkatësisht është në Tiranë 28 raste, në Shkodër 13, Durrësi dhe Korça nga 5 raste, 4 raste Delvina dhe Berati, 3 raste në Fier, Kurbin dhe Puk, 2 raste në Elbasan dhe Kamës dhe nga një rast përkatësisht Kruj, Tropoj, Librazhd, Gjirokastër dhe Sarandë. Në vendin ton, aktualisht, kemi 920 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Suedia refuzon të përfshihet në listën e 11 vendeve europiane që rrezikohen nga një shpërthim i ri i pandemisë së koronavirusit, pjesë së cilës ishte edhe Shqipëria. Eksperti i sëmundjeve virale Anders Tegnell hodhi poshtë pretendimin e OBSH-s dhe tha se bëhej fjalë për një keq interpretim total të dhënave. Sipas tij, Suedia ka më shumë raste pasi po kryen një numër më të lartë testimesh. Sipas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Suedia, antare e Bashkimit Evropian, ka 155 të infektuar për 100.000 banor, një vlerë shumë e lartë kjo krahasuar me shtetet të tjera të Europës. Por, sipas epidemiologut, ishte e gabuar që Suedia të ngatërrohej me vende që janë në fillimet e epidemisë. Ai pretendon se niveli i vdekshmërisë ishte ulur ndjeshëm, ashtu si edhe shtrimet në terapinë intensive. Të paktën 20 milion amerikanë mund të jenë prekur nga COVID-19 sipas ekspertëve të shëndetësisë, të cilët vlerësojnë se shifra reale e infektimeve është 10 herë më e lartë nga ajo zyrtarja. Shumë shtete amerikane po raportojnë rritje rekord të rasteve me Teksasin që pezulloi rihapje. Të paktën 20 milion njerëz në Shtetet e Bashkuara mund të jenë infektuar me COVID-19 sipas vlerësimeve të fundit të autoriteteve shëndetësore. Qendra për kontrollin e sëmundjeve tha se bilanci real i të prekurve mund të jetë 10 herë më i lartë nga ç'është raportohet. Të dhënat zyrtare flasin për 2.4 milion raste dhe mbi 122.000 vdekje nga koronavirusi në Shtetet e Bashkuara. Ne vlerësojmë se për çdo rast të raportuar me koronavirus, ka dhe 10 infektime të tjera. Ekspertët argumentojnë këtë konstatim me faktin se nga muaji mars deri në maj, testimeve u janë nështruar kryesisht personat me simptoma të sëmundjes, ndërsa vlerësohet se asimptomatikët përbëjnë një numër të lartë të prekurve. Sipas drejtorit të Qendrës për Kontrollin e Sëmundjeve Robert Redfield,
5 deri në 8% e popullsisë ishte ekspozuar ndaj virusit. Ai u bëri thirrje amerikanëve të ruajnë distancën sociale, të mbajnë maska dhe të lajnë duart. Paralajmërimi vjen ndërsa shteti amerikan i Teksasit pezulloi procesin e rihapjes mes rritjes së infektimeve dhe shtrimeve në spital. Shteti regjistroi një rekord prej gati 6.000 rastesh të njëjtën e gjithashtu 47 vdekje, shifra më e lartë në një muaj. Gjithashtu Alabama, Arizona, Kalifornia, Florida, Nevada dhe shtete të tjera kanë regjistruar rritje rekord të rasteve me koronavirus gjatë kësaj jave. Situatë mjaft e rëndë nga pandemia koronavirus në Amerikën Latine, Brazili vijon të jetë shteti më i goditur dhe në 24 orët e fundit raportoi rreth 40.000 raste të reja, ndërsa në total të prekurit nga COVID-19 janë më shumë se 1.2 milion. Brazili është vendi i dytë me numrin më të lartë të viktimave në botë me mbi 55.000 jetë të humbura. Presidenti Jair Bolsonaro bëri me dije se duhet të bëjë një test tjetër pasi dyshon se mund të jetë prekur nga virusi pandemik. Ndërkohë edhe Meksika ka raportuar shifra rekord nga koronavirusi i ri. Në 24 orët e fundit, autoritetet shëndetësore regjistruan mbi 5.400 raste të reja dhe më shumë se 1.000 viktima. Rritjet shifrave ditore janë raportuar edhe nga shtetet si Argentina, Kili, Ekuadori, Kolumbia dhe Peruja. Kjo ka bërë që niveli i vdekshmërisë në Amerikën Latine të jetë më i lartë se ai i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I nxehti i paprecedent që ka përfshirë Siberin ka shqetësuar shkencëtarët. Temperatura mbi 38 gradë Celsius u shënuan gjatë qershorit në Arktik dhe kjo sipas ekspertëve është një këmbane fort alarmi për ngrohjen globale. Pishat po shpërthejnë në flak, tokat bujësore anë mban vendit janë tharë dhe qytetet të tëra në Rusinë Veriore, po përjetojnë kushte tipike për vendet tropikale. Organizata botërore meteorologjike është alarmuar dhe po shqyrton të dhënat mbi nxehtësinë rekord në Siberi, ku termometri preku vlerat e 38 gradë Celsius në 20 qershor. Imazhet e para nga satelitët treguan qartazi se situata në Rusinë Veriore është në alarm të kuq. Në 20 qershor të këtij viti në qytetin e Yakuts, termometri kaloi 38 gradët, çka shënon një rekord absolut. Rekordi më parëshëm ishte vendosur në vitin 1988, kur temperatura arriti në 37.3 gradë. Nxehtësia ekstreme ka ndikuar në përhapjen e zjarreve në pyjet e thella borale dhe tundrën që ëmbulon Rusinë Veriore. Shkencëtarët mendojnë se ndryshimet klimatike po çojnë në ngrohje të Arktikut 2 herë më shpejt se sa në pjesën tjetër të botës, dhe se vale të nxehtit në Siberi është tipike e këtij trendi, ndërsa temperaturat rriten dhe bora e akulli polar shkrin, zona arktike absorbon nxehtësinë më shpejt duke përshpejtuar ngrohjen globale. Përcaktojnë çiftet gjysmë finalistët Kupës Shqipërisë, Bylisi do të sfidojë Tiranën, ndërsa Teuta do të ndeshet me Kuksin për një vend në finale, ku përveç objektivit për të fituar trofeun, në lojë është edhe një bilet në Kupat e Europës. Kuksi do të sfidojë Teutën në duelin ndërmjet dy skuadrave që synojnë ta mbyllin sezonin me trofe, ndërsa Tirana do të ndeshet me Bylisin. Ky është verdikti i shortit të gjysmëfinaleve të Kupës së Shqipërisë. Ta them drejtën, tani të shkëputur nga Tirana 9 pikë, edhe pse matematikisht do jemi në lojë, por gjithë e dimë që është jemi realisht, është gjë e vështirë të kalohet Tirana. Do të tentojmë që të paktën me një kupë dhe vendin, domethënë me një kupë sa do pak ta plotësojmë atë sezonin. Ky është objektivi i klubit që në fillim të sezonit. Ky është qindjetori i klubit Teuta dhe sigurisht dhe qyteti, tifozët dhe gjithë ne pretendojmë dhe shpresojmë që të çojmë një trofe për këtë vit. Të katërta skuadrat e mbetura në garë kanë ambicie për ta fituar trofeun. Festat e 100 vjetorit, mbrojtja e kurorës apo edhe triumfi me një herë në vitin e parë prej rikthimit në elitë dhe mënyra për të siguruar një bilet për Kupat e Europës, siç është rasti i Bylisit. Objektivat janë të dyja, normalisht jemi në finish të dy kompeticioneve dhe në kampionat edhe në kupë. Kampionat është pa diskutim objektivi madhor, por edhe kupa është objektiv, duke qenë se janë vetëm 3 ndeshje larg trofeut. Pse jo, të tentojmë të dyja, do ishte një mrekulli në këtë vit jubilej që vjetori për ne. Ne më mirë në gjysmëfinale ekipi më mirë se sa në finale me tek ndeshje. Po kalojmë një formë dhe një harmoni shumë mirë në ekip dhe kam besimin e plot që do të kualifikohemi dhe të shkojmë finale. Normalisht kupa është rruga më afër për ne për shkuar në Europë, por gjithashtu pa lënë pas edhe kampionatin.
Ndeshjet gjysmëfinale të kupës do të luhen në datat 2 dhe 15 korrik, ndërsa finalja për trofeun në datën 2 gusht. Dynden plazhet në Angli dhe nisin festat e të shmendura për futbollin. Autoritetet britanike bëjnë apel për distancim. Pushimi në plazhe, festat në lokalet e natës dhe grumbullimi shumë personave bashkë për të celebruar një sukses futbolli janë përbërës të zakonshëm të një vere angleze. Por autoritetet e Mbretërisë së Bashkuar janë të shqetësuar lidhur me këto aktivitete, pasi mund të shndërrohen në shifra tragjike në kohë pandemie. Qeveria e Londrës u ka përsëritur qytetarëve thirrjen për ruajtjen e distancimit social dhe respektimin e udhëzimeve të tjera të sigurisë, pasi gjatë javës janë raportuar shkelje të rënda me festa të çmendura në zonat e plazhit, të cilat vazhduan dhe u nxitën edhe më shumë për shpalljen e Liverpoolit, kampion të Anglisë pas më shumë se 30 vitesh. Forcat e rendit zotohen që të mos lejojnë përsëritjen e incidenteve të tilla, siç i konsideruan ata. Ne dëshirojmë që qytetarët të shijojnë zonat e hapura dhe vendet e pushimit si plazhet, por gjithashtu kërkojmë që të shmangim rritjen e rasteve sërish, shkruan zyra e kryeministrit Boris Johnson në një deklaratë zyrtare. Ndërkohë gjatë javës qendra mira britanik pushtuan zonat e plazhit për shkak të ditëve më të nxehta të 2020-s, por britanikët duket se harruan shpejt që COVID-19 nuk është dukur ende, pasi janë vënë re shkelje të shumta të protokollit të vendosur nga qeveria dhe për pasojë janë vendosur edhe shumë gjoba. Për shkak të kësaj sjelljeje, të cilën Downing Street e konsideron tepër të rrezikshme dhe të papërgjegjshme, nuk përjashtohet dhe mbyllja e plotë e zonave të plazhit, nëse ka një rritje të infektuarve me koronavirus. Mirë, do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare. Jemi sërish në ditarin e mbrëmjes këtu në A2CNN, do të flasim për zhvillimet kryesore të ditës. Ka përfunduar testimi serologjik i mjekëve në QSUT dhe spitalin COVID-2, por pozitiviteti personelit është i ulët. Vetëm 6% e tyre rezultuan të prekur nga COVID-19. Shefi i mikrobiologjisë Andi Koraçi tregon se studimet e fundit po hedhin poshtë teorinë e imunitetit të tufës, pasi virusi mund të rikthehet tek një isëmur disa muaj nga shërimi i tij. Përfundon testimi serologjik për COVID-19 në stafet mjekësore. Nga analizat e kryera në personelin e qendrës spitalore Nën Tereza dhe në spitalin Shef Qendroçi, rezultoi pozitiviteti ulët i virusit. Shefi i laboratorit të mikrobiologjisë Andi Koraçi thosë se numrin më të lartë të infektuarve e mbajnë mjekët dhe infermierët e spitalit infektiv, ku 15% e tyre rezultuan pozitiv. Përqindja është relativisht e ulët, domethënë deri tash po flasim për një shifër rreth 4.000 individ domethënë të testuar dhe një përqindje prej 5.8% është pozitiv. Por virusi SARS-CoV-2 vijon të ketë shumë të panjohura. Studimet e fundit tregojnë se antitrupat tek një i prekur nga koronavirusi nuk jetojnë më shumë se 6 muaj, çka bën të mundur riinfektimin e tij. Mikrobiologu Koraçi thotë se këto studime hedhin poshtë edhe teorinë e deritanishme për imunitetin e tufës. Ka studime që tregojnë që këto antitrupa jetojnë vetëm 3 muaj ose 6 muaj, edhe teoria domethënë e imunitetit të tufës bie për faktin se mbas 3 muajsh apo 6 muajsh ti mund të smuresh prapë, kështu që nuk është se kemi realisht një imunitet, po do themi. Atëherë, cila është zgjidhja? Zgjidhja është vaksina ose një medikament i provuar që vepron mbi SARS-CoV-2-shin. Deri në gjetjen e një vaksine apo ilaçi kurues, mjeku Koraçi thotë se popullata duhet të mësohet me rregullat e reja, më të rëndësishmet mes tyre mbajtja e maskës dhe distancimi fizik. Maskat është mungesë totale, domethënë me të shoh që nuk përdoren. Maska është goxha e vlefshme dhe goxha efikase, domethënë mbron deri në studimet e fundit çojnë që domethënë edhe maska kirurgjikale mbron deri në 70%. Pas mjekëve testimit serologjik do t'i nënshtrohen efektiv të policisë dhe grupet të caktuara në popullat, ndërsa në laboratorin e QSUT-s do të kryen testime për COVID-19 dhe për pacientët e shtruar në spital. Gjatë 24 orëve të fundit humbën jetën 2 persona, duke çuar numrin e viktimave në 51 në vendin tonë, ndërsa u konfirmuan 77 raste të reja pozitive. Autoritetet thonë se situata në spitalin infektiv është serioze, me 87 persona të shtruar dhe apelohet për kujdes të shtuar në respektimin e masave anti-Covid.
Gjatë 24 orëve të fundit, për fat keq, kanë humbur jetën 2 qytetarë, pavarësisht përpjekjeve maksimale të personelit shëndetësor dhe trajtimit ndaj tyre. 2 humbjet e jetës kanë qenë të papritura. Një 76 vjeçar nga Tirana me disa sëmundje bashkëshoqëruese, pas ishte përmirësuar pas 15 ditëve të trajtimit, ka psuar tromboemboli pulmonare. Dhe një 54 vjeçar në gjendje të rëndë me insuficiencë renale ka ndëruar jetë në urgjencën e spitalit infektiv. Situata paraqitet serioze në spitalin infektiv. Aktualisht kemi 87 të shtruar, 15 janë në terapi intensive dhe 2 raste janë të intubuar. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit, 48 qytetarë janë shëruar dhe në totalin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë kemi 1298 qytetarë. Ndërkohë, kanë vijuar testimet virologjike në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik dhe gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 402 testime për raste të dyshuar COVID-19 dhe prej cilëve kanë rezultuar pozitiv 77 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuara përkatësisht është në Tiranë 28 raste, në Shkodër 13, Durrësi dhe Korça nga 5 raste, 4 raste Delvina dhe Berati, 3 raste në Fier, Kurbin dhe Puk, 2 raste në Elbasan dhe Kamës dhe nga një rast përkatësisht Kruj, Tropoj, Librazhd, Gjirokastër dhe Sarandë. Në vendin ton, aktualisht, kemi 920 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Me infrastrukturë të përmirësuar, me taksa të ulura, Shëngjini është gati të pres vizitorët, por fatkeqësisht këta të fundit mungojnë. Pandemia paralajmëron një sezon të vështirë nga ana ekonomike. Ashtu si në të gjithë vijën bregdetare të vendit, edhe Shëngjini po përgatitet për sezonin veror, i cili ndryshe nga vitet e tjera kësaj radhe është mjaft i vonuar. Hotelet dhe restorantet prej ditësh kanë hapur dyert, por siç mund të shikohet edhe nga pamjet, mungojnë vizitorët. Investimet dhe përgatitjet e subjekteve akomoduese dhe atyre të shërbimit pranë Bregdetit të Shëngjinit deri më tani nuk janë përkthyer në të ardhura. Pandemia duket se paralajmëron një sezon të vështirë nga ana ekonomike. Në këtë pikë Bashkia e Lezhës, në dallim nga të gjitha bashkitë e tjera të vendit, ka marrë vendime për ulje në maksimumin e mundshëm të taksave vendore për t'i ardhur sadopak në ndihmë bizneseve në Bregdet. Përveç taksave që janë 30%, që është limiti i fundit ku nuk mund të ulesh më, ne jemi vetëm nga Bashkia e Shqipërisë që jemi në ulje taksash me argumentin se duhet të zerohet baza të paguese. Kemi verifikuar mbi pothuajse gati 2000 biznese që nuk paguajnë. Fare nuk e njohin bashkimin. Dhe në këtë proces ne kemi ulur taksat me qëllim që të zerojmë bazën e tatim paguese, mos trajtohet njëri nënës e tjetri njëjtës, mos jetë njëri klient i bashkisë dhe tjetri tjetë për të paguar taksa, por të jetë gjithë një lloj, të paguajnë gjithë. Dhe ndërkohë ne të sigurojmë burimin e nevojshëm të ardhurave për gjithë shërbimet që jep bashkia e tonë. Me shpresën se vizitorët nga Kosova nuk do ta tradhtojnë edhe në këtë vit të vështirë Shëngjinin, subjektet vazhdojnë të presin me dyert e hapura. Paralajmërimet nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit për prishjen e objekteve në plazhin e Zvërnecit kanë ngritur në protestë dhjetra përfaqësues të këtyre bizneseve. Para Bashkisë së Vlorës, ata janë shprehur se prishja në këtë periudhë është tendencioze dhe dëmton të gjitha investimet që kanë bërë për sezonin veror. Disa dhjetra përfaqësues të njësive të shërbimit në plazhin e Zvërnecit në Vlorë kanë protestuar para Bashkisë së Qytetit në lidhje me njoftimet verbale që u kanë ardhur nga Inspektorati i Kontrollit dhe Mbrojtjes së Territorit për prishjen e objekteve të tyre. Ata shprehen se prishja në këtë periudhë është më shumë se tendencioze, pasi u hedh dëm të gjitha shpenzimet që kanë bërë në përgatitjet për sezonin veror. Ata shprehen se janë taksa pagues të rregullt dhe disponojnë leje nga bashkia për shfrytëzimin e sipërfaqeve që kanë në administrim. Kemi zbatuar të gjitha normat që janë në kontratë, jemi tatim pagues të rregullt dhe vjen një ditë e bukur si sot dhe na thonë nesër do të prisheni. Kjo gjë nuk mund të ndodhë, se ne para fillimit të sezonit kemi hedhur gjithë shpenzime se bëjmë luftë me natyrën, bëjmë luftë me rërën, bëjmë luftë me erën, me kripën që na prishen të gjitha gjërat, shezdonet prishurat, investimet pa paratë. Ne jemi me minus 30 milion lek të vjetra sot. Nuk ka asnjë njoftim zyrtar,
por kanë ardhur në rrugë verbale duke folur me gojë që këto objekte do të prishen. Kemi qenë në shkurt edhe këtej që bëjmë vetëm pastrimet, vetëm mundi, vetëm investimet që kemi bërë të paktën të rim deri në fund sezonit. Të po kërkojmë. Na vjen në fund tash që fillon sezoni na thoni që duhet të ikim që këtej. Si do ikim që këtej, valla kemi marrë kredi, paguam kemi për plane. Akti uja më kërkoj të bëj banjo, të bëj kuzhinë, se i do kushtet. Në këtë mënyrë i bëra si që kërkoj akti uja, tani fillon do të prish. Si mi prish? Përfaqësuesit e këtyre bizneseve janë shprehur se do të mbrojnë në çdo mënyrë investimet e tyre. Akuza ndaj Hashim Thaçit dhe liderëve të tjerë të UÇK-s në Kosovë nuk ka asnjë qëllim të godas luftën për çlirim dhe as vetë UÇK-n në një deklaratë publike të bërë nga përfaqësues të Bundestagut, sqarohet se Prokuroria Speciale është një institucion i Kosovës dhe nuk ka asnjë ndërhyrje nga ndërkombëtarët siç po flitet këto ditë. Kemi kushtetutën dhe me kushtetutjen të përcaktuar. Akuza ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi ka bërë të reagojnë edhe kancelarit e Bashkimit Evropian. Peter Beyer dhe Christian Schmid janë deputet në Bundestagun Gjerman dhe njëkohësisht reporter për Ballkanin Perëndimor në Komisionin e Punëve të Jashtme dhe kanë bërë një deklaratë ku qartësojnë pozicionin e Gjermanisë në këtë ngjarje dhe të vetë Bashkimit Evropian. Në një deklaratë të tyre thuhet se për ne është me shumë rëndësi të nënvizojmë se Prokuroria Speciale që ngriti akt akuzën ndaj Thaçit në fakt është pjesë integrale e sistemit të drejtësisë së Kosovës. Këto institucione janë krijuar nga vetë Kosova. Gjykata nuk është një trup ligjore e huaj që po vendos mbi qytetarët e Kosovës. Si një pjesë integrale e sistemit të drejtësisë kosovare, ajo ndjek krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit nga individ gjatë luftës. Duam të sqarojmë se në fakt nuk po ndiqet penalisht lufta për pavarësi e Kosovës dhe as ushtria çlirimtare e Kosovës në blok. Kjo duhet jetë shumë e qartë për çdo që ka aluduar këto ditë se po hidhet baltë mbi luftën çlirimtare të Kosovës dhe vetë UÇK-n. Ne e kuptojmë se segmentet e veçanta në Kosovë po përpiqet të përhapin propaganda false në një mënyrë që të perceptohet se zyra e prokurorit të specializuar është një trup e huaj dhe që po përpiqet të luftojë ndaj UÇK-s si e tërë. Kjo nuk është e vërtetë. Aq më tepër, kjo nuk reflekton as pak punën në vazhdimsi të Gjermanisë dhe të komunitetit ndërkombëtar që po ndihmojnë në punën e kësaj dhome speciale të prokurorisë në Kosovë. Dhe kjo është mirë kuptuar dhe pranuar nga të gjithë politikanët në Kosovë. Rehabilitimi i së shkuarës së një kombi sidomos në krimet e mundshme të luftës dhe kundër njerëzimit janë të domosdoshme për pastrimin e imazhit kushdo qoftë ai që i ka kryer këto krime. E vërteta është gdhëndur nga populli i Kosovës dhe askush tjetër, edhe ata presin që edhe liderët e tyre ta pranojnë këtë, ashtu siç po bën Gjermania dhe Bashkimi Evropian. Ministri i Jashtëm në detyrë Gen Cakaj u prit në një takim në shtëpinë e bardhë në Washington nga ambasadori Richard Grenell. Në njoftimin e shpërndarë për mediat thuhet se nuk ka marrëveshje të fshehta as plane për ndarje të Kosovës, as shkëmbime territoriale, por vetëm përpjekje për të nxitur zhvillimin ekonomik dhe forcuar popullin e Kosovës ndërkombëtarisht me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Teksa vetë presidenti Thaçi zgjodhi të bëjë nga Tirana reagimin e tij të parë që kur zyra e prokurorit special në Hag bëri publike akt akuzën për krime luftë kundër tij dhe kryetarit PDK-s Kadri Veseli. Askush nuk mund ta rishkruajë historinë e Kosovës, shkruan Thaçi në Facebook, ku më pas njoftoi për mbërritjen e tij në Tiranë dhe se të dielën do t'i drejtojë publikut me një fjalim nga zyra e tij në Prishtinë. Akt akuza kundër Thaçit çojnë në dështimin e takimit të shumë pritur mes Beogradit dhe Prishtinës në Washington, ndërsa si presidenti ashtu edhe kryeministri Hoti njoftuan se nuk do të merrnin pjesë atje. Duke u përgjigjur kërkesës së kreut të ekzekutivit Kosovës, i dërguar i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Richard Grenell tha se priste me padurim të caktonte një takim tjetër. Ndërsa dialogu i ndërmjetësuar nga Washingtoni mbetet pezull në pritje të një date të re, Bashkimi Evropian duket i vendosur të rikthejë palët në tryezën e negociatave në muajin korrik. Hoti dhe Vučić vizituan Brukselin njëri pas tjetrit, nga ku morën mbështetjen e von der Leyen për rinisjen e bisedimeve. Presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen shprehu mbështetjen për rifillimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, i cili siç tha është thelbësor për avancimin e këtyre dy vendeve drejt BE-s. Zyrtarja e lartë e Bashkimit Evropian i bëri këto komente pas takimit të zhvilluar me presidentin serb Aleksandar Vučić, një ditë pasi u takua edhe me kryeministrin e Kosovës Abdullah Hoti. Një zëdhënëse e Komisionit Evropian përcolli mesazhin që von der Leyen u dha liderëve të Kosovës dhe Serbisë. Presidenti e Komisionit Evropian shprehu mbështetjen për dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, i cili është thelbësor për progresin drejt antarësimit në BE,
Ata u dakordsuan gjithashtu mbi reformat që duhen ndërmarrë si pjesë e rrugës drejt Bashkimit Evropian, veçanërisht në sundimin e ligjit dhe korrupsionit. Pas takimit, Vučić konfirmoi vazhdimin e dialogut me Prishtinën duke thënë se para rikthimit në tryezën e negociatave do të merrnin pjesë në një samit me përfaqësues të shteteve më të mëdha europiane, i cili ka të bëjë me vijimsinë e bisedimeve për normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Më herët Vučić reagoi edhe ndaj akuzës kundër presidentit Thaçi, duke thënë se gjëja më e rëndësishme tani është të tregoheshin të përmbajtur. Ne e dim që ka ndodhur krime të tmeshme, por duhet të tregojmë përmbajtje, pasi kështu mbrojmë popullin serb në Kosovë nga çdo lloj sulmi, tha presidenti serb në Bruksel. E vetmja rrugë është zbatimi i rekomandimeve të Venecias, pohon presidenti Meta gjatë konferencës së përjavshme për shtyp preferuar zhbllokimit të situatës së krijuar me kuvendin për gjykatën kushtetuese. Ilir Meta u shpreh gatshëm të bashkëpunojë me të gjitha institucionet duke nisur nga kuvendi, kryetarit të cilit i ka dërguar edhe zyrtarisht një ftesë për takimin javën e ardhshme. Ilir Meta vijon të qëndrojë besnik leximit që i ka bërë opinionit final të Komisionit të Venecias për emërimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, funksionalitetin sa më të shpejtë të saj, e sheh vetëm përmes rekomandimeve të Venecias. Reforma në drejtësi të fitojë shpejtësinë e humbur dhe kjo realizohet përmes respektimit të kushtetutës dhe të ligjit nga të gjithë. Së dyti, implementimi i rekomandimeve të Komisionit të Venecias është e vetmja rrugë për të ecur përpara. Por në kohën kur në sytë e SBA-s Venecia nuk është shpallur fitues, rruga e vetme mbetet dialogu institucional. Ndaj këtë të premte, zyrtarisht kryeparlamentarit Ruçi i ka nisur një ftesë për takim. Sot i kemi përcjellë dhe shkresën zyrtare kryetarit të kuvendit për të zhvilluar një takim sa më parë që ai të ketë mundësi, duke filluar nga hëna që vjen. Pak ditë më parë, qeveria mori bekimin e presidentit për Eurobondin, ndërsa Metës pas 3 rrëzimeve ju konfirmua kandidatura për KLSH-n, por aqëndrojnë akuzat e opozitës në parlament për një pazar me mazhorancën mbi këto dy çështje. Nuk ekziston asnjë marrëveshje e tillë dhe nuk kam ndërmend të merrem me thashëtheme. Çdo gjë e cila është në përputhje me kushtetutën dhe me ligjin, këtu firmoset menjëherë. Çdo gjë që ka probleme me kushtetutën kthehet për reflektim. Kreu i shtetit reagoi për së dyti dhe mbi akt akuzat e Hagës për homologun kosovar Hashim Thaçi dhe ish kreu në kuvendit Kadri Seli, duke përsëritur solidaritetin me ta. Kreu i shtetit foli për një përpjekje për të hedhur gur në rrugën integruese të Ballkanit. Por edhe për të zuar këtë strategji tepër të gabuar dhe provokative, cila kërkon të mbaj peng të gjithë rajonin ton dhe të ngadalsoj proceset e integrimit europian dhe mundësisht të minoj ato të integrimit euroatlantik, siç e kemi vënë në re dhe në disa vende tjera fqinje. Ekspertët përfunduan shkrimin në kod të amendamenteve të reformës zgjedhore sipas dakordësisë së Këshillit Politik. Drafti u është dërguar palëve për të verifikuar korrekcinë e zbardhjes dhe pas firmosjes, versioni përfundimtar dorëzohet të hënën në kuvend. Ekspertët e reformës zgjedhore i kanë dhënë dorën e fundit amendamenteve të kodit zgjedhor. Sipas formulës së dakordsuar për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, opozita jashtëparlamentare do të rikthehet në parlament me të drejtë për zgjedhje dhe përjashtimit të kandidaturave. Zgjedhja për kryekomisionerin do të vijë nga komisioni që do ngrej kuvendi dhe ku do të zgjidhen përmes disa kandidaturave 3 emra. I dërguari i posaçëm i PD-s në këtë komision do të ketë të drejtën të skualifikojë një emër nga lista. Kuvendi do t'i duhen 84 vota për të zgjedhur mes 2 alternativave të mbetura. E kundërta do të ndodhë me nën komisionerin, i cili do të jetë një njeri i opozitës, me detyrën specifike të zbatimit të teknologjisë. I dërguari i posaçëm ka të drejtë të përzgjedhë 3 kandidat nga lista e kandidatëve për nën komisioner, të cilat plotësojnë kushtet dhe kriteret e këtij ligji për komisionerin. Komisioni me votim eliminon njërin nga kandidaturat e përzgjedhura. 2 kandidaturat e tjera i paraqiten për votim kuvendit. Formula vjen me votim në blok për regulatorin dhe kas, me raportin 3-2. Nga ana tjetër, kodi parashikon kufizime për qeverinë në shfrytëzimin e aseteve publike apo dhe rritjen e rrogave dhe pensioneve përpara zgjedhjeve. 4 muaj para datës së zgjedhjeve deri në formimin e qeverisë së re pas zgjedhjeve, ndalohet dhënia e benefiteve për kategori të caktuara të popullsisë,
të tilla si aktet që parashikojnë rritjen e pagave, pensioneve, mbështetjes ekonomike apo sociale, uljen ose heqjen e taksave e të tjerë. Në nenin 12 është vendosur që shqiptarët e diasporës që janë regjistruar të jenë në një zonë unike, ato të qarkut të Tiranës, por njësoj si për teknologjin, i lihet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, realizimi i votës e emigrantëve. Demokratët nuk kanë fituar të gjitha garancit që donin, por besojnë se koalicioni që kanë dhe zgjerimi me të tjeru garanton atyre fitoren. Pikërisht për këtë, sipas sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, kryeministri Rama është i interesuar të ndalojë koalicionet. Demokratët janë të ndërgjegjshëm se me gjithë garancitë fituara në negociatë, reforma zgjedhore nuk i siguron për gjithçka, aq më tepër për vullnetin politik për zgjedhje të lira nga socialistët, përgjegjësia e të cilave sipas sekretarit të përgjithshëm Gazmend Bardhi ndodhet tek dosjet e famshme 184 dhe 339. Sot shitblerja e votës është krim dhe është krim që dënohet me burg. Ka të paktën 2 dosje që qëndrojnë në prokurori dhe ku nuk kemi asnjë rezultat. Pra nuk është çështje e mungesës së ligjit që do të kishte nevojë për le të themi ndryshime ligjore në kuadër të reformës zgjedhore. Ka nevojë. Ndërsa pritet finalizimi i reformës konsensuale zgjedhore, Partia Demokratike konstaton se kryeministri Edi Rama po bën çmos që të ndalojë daljen e bashkuar të opozitës në zgjedhje, duke përdorur të vegjëlit në parlament. Është në interesin e Edi Ramës që së pari të ndaloj opozitën të hyjë bashkuar në zgjedhje, nuk ka vullnet të keq të Edi Ramës që mund të ndaloj rotacionin politik. Ne sot jemi shumica absolute në vend. Frymën e zgjerimit të koalicionit opozitar, demokratët nuk përjashtojnë as nismën thurje, e cila nuk ka përjashtuar mundësinë për të bërë subjekt partijak. Ne jemi të hapur për të bashkëpunuar me çdo faktor apo pjesë të shoqërisë civile, por jo vetëm, që ndajnë parimet njëjta me ne, që kanë të njëjtën betejë me ne. Ajo çfarë thurja nuk mund të kushtëzojë është sistemi zgjedhor. Do duhet jenë qytetarët që me referendum të përcaktojnë sistemin zgjedhor që dëshirojnë të aplikohen në Shqipëri. Demokratët besojnë se po japin zgjidhje çështjes së listës së kandidatëve që vulos kryetari, si kritika më kryesore sistemit aktual, duke shpërndarë përgjegjësi në forume drejtuese dhe duke deleguar peshën kryesore tek vota antarësisë, sipas modelit britanik. Sigurisht që kryetari i partisë ka përgjegjësitë e veta sipas statutit, pra pavarësisht nëse sistemi është me listë mbyllur apo me listë të hapur, sigurisht që organet vendimarrëse të partisë, kryesia e partisë ka rolin e vet statutor në përputhje me rregullat e brendshme për të përcaktuar listën e kandidatëve. Ajo që ne bëjmë me këtë proces është që vendosim një kufizim mbi këtë rol aktiv të strukturave vendimarrëse të partisë, duke kaluar pushtetin e organeve të zgjedhura, kryesisë partisë apo këshillit kombëtar, tek ata që na kanë zgjedhur, tek antarët e Partisë Demokratike. Ish-ministri Gensululi do të angazhohet, por Bardhi mohoi emërimin e tij si kryetar të Komisionit të Vlerësimit të Kandidatëve, komision që do të përcaktohet nga kryesia deri më 25 korrik, e që gjithsesi statura e rulit i qëndron. Sako nuk ka vendim të këtyre strukturave, ajo që unë po dua të sqaroj është që nuk ka asnjë vendimarrje për këtë çështje. Apeli i gjykatës së posaçme ktheu për rigjykim dosjen në ngarkim të ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Dosja në ngarkim të tij dhe të bashkëpandeurit Jael Çela do të gjykohet nga 0 në shkallën e parë, pasi sipas apelit, në gjykimin e parë ka pasur shkelje procedurale. Betejë me drejtësinë e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri do të kthehet në pikën 0. Apeli i gjykatës së posaçme vendosi të kthejë për rigjykim dosjen e tij në shkallën e parë me një trup të re gjyqtarësh. Në vendimin që prishi verdiktin e 19 shtatorit 2019, apeli vlerësonte se shkalla e parë kishte gabuar kur ndryshoi kualifikimin e veprës penale për ish-ministrin Tahiri. Apeli arsyeton se gjykata e shkallës së parë nuk ka rivlerësuar faktet për të cilat akuzoheshin Sajmir Tahiri dhe Jael Çela, por ka ngritur një akuzë të re për të cilat Tahiri dhe Çela as nuk janë hetuar dhe as nuk ju ishte ngarkuar, ajo e kultivimit të narkotikëve.
Sipas apelit, në shkallën e parë për të mbështetur ekzistencën e grupit kriminal, prokuroria ju është referuar 3 episodeve të sekuestrimit dhe asgjësimit të kanabisit në Vlorë, raste për të cilat nuk ka pasur akuzë konkrete kundër Tahirit apo Çelës. Gjykata për krimet e rënda ndonë se vlerëson si kontradiktor këtë qëndrim të prokurorisë, duke ju referuar pikërisht episodeve që lidhen me sekuestrimin dhe asgjësimin e bimëve narkotike në vitet 2016-2017, rikualifikon faktin penal të atribuar të panderurve në lidhje me trafikimin e narkotikëve në 4 episode konkrete, duke cilësuar si shpërdorim detyre. Njëkohësisht, apeli rrëzoi pretendimet e ish-ministrit se po gjykohej për të njëjtat vepra për të cilat ishte pushuar hetimi nga drejtësia italiane. Vendimi ishte i papritur për ish-ministrin. Mendoja që mbas thuajse 3 vitesh historia do merrte një drejtim cili do qoftë. Rikthimi në pikën 0 është Rikthimi në pikën 0 në vetë është pa drejtësi. Jam i dedikuar për këtë proces. Është jeta ime, nuk është një pikë në agjendë. Nuk është as një ditë pune si të gjithë tjerat. Është jeta ime. Këmbënguli në pafajësi për mëkatet penale, por jo ato politike. Ju garantoj, nuk kam bërë asnjë faj. Ju garantoj për këtë. Kam kusuret e mia në politik pa asnjë sap. I referohem vetes time. Ku flas për kusuret e mia. Po kur nuk kam bërë faj. Me që prokuroria më akuzoi, e kam ndjerur këtë proces me korrektesën më maksimale. Duke ikur edhe nga deputet lëku vetëm për të përballur si qytetar. Komentoi situatën aktuale të kanabisit, duke u krahasuar me para dhe pasardhësit. Ja u garantoj që unë kam luftuar më shumë se sa të gjitha ata të tjerët të marrë bashkë. Keni qenë ministri kampion i cilësuar dikur. Jam prap kampion. Një 26 vjeçare ra në prangat e policisë pasi dyshohet se nxori në pritje kuram billën mbrëmjen e 11 qershorit në afërsitë të komunës së Parisit. Sipas policisë, e reja është bashkëpunëtore në krim pasi ka prova të forta se ajo ka bashkëpunuar me Sebastian Malin, 22 vjeçarin e arrestuar së bashku me Viktor Markun. Hetimet për vrasjen e Hekuram Billës krahas 2 të arrestuarve Dajenip quan në pranga dhe një 26 vjeçare. Adiola Lakra u ndalua si bashkëpunëtore në ekzekutimin e 40 vjeçarit në afërsi të komunës së Parisit. Sipas policisë, ajo dyshohet se ka qenë pjesë e planit në vrasjen e Billës. Edhe pse policia nuk ka sqaruar pozicionin e saj, dyshohet se mbrëmjen e 11 qershorit Hekuram Billa priste të re në afërsi të qendrës tregtare. Tabulatet telefonike kanë zbuluar se 26 vjeçaria ka patur njohje dhe lidhje intime me viktimën, megjithse ka mohuar akuzën e ngritur ndaj saj për vrasje me paramendim të kryer në bashkëpunim. Gjatë marrjes në pyetje, ajo nuk ka pranuar se ka nxjerrë Billën në prit, por e priste në një bar në afërsi të zonës. Pasi jetuesit i kanë kërkuar aparatin celular, ajo e ka thyer atë. Nga ana tjetër, prokuroria dyshon se 26 vjeçaria ka pasur lidhje dhe me Sebastian Malin pasi kur ka dorëzuar mjetin tip Nissan Micra, ka qenë së bashku me Adiola Lakrën. Kjo e ka kthyer me njëherë në një person të dyshuar. Me herët gjykata la në burg Viktor Markun e Sebastian Malin, edhe pas pretendimeve të tyre se nuk kanë lidhje me ekzekutimin e Billës. Por për prokurorim vrasja është bërë për gjakmarrje, pas ngjarjes së vitit 2006, ku Billa në atë kohë 28 vjeçar qelloi për vdekje vëllain e Viktorit Prel Marku. Përfundimi i afatit të gjendjes së fatkeqësisë natyrore i ka hapur rrugën rinisjes së tenderave nga institucionet. Prej 24 marsit, prokurimet publike të institucioneve kanë qenë të kufizuara në kryerjen e procedurave të prokurimit vetëm për mbulimin e nevojave të dala nga situata e pandemisë së koronavirusit, për shpalljet e reja që lidheshin me tërmetin e 26 nëntorit dhe ato që kishin të bënin me shërbime të rëndësishme me komunitetin. Gjatë muajve të bllokimit, tenderat që u zhvilluan kishin të bënin me prokurimet për medikamente, për ushqime për familjet në nevojë për të përballuar situatën me COVID-19, por nuk bën përjashtim as ujësjellësat apo projekte infrastrukturore si rrugët. Por pas njoftimit të ri të Agjencisë së Prokurimit Publik, institucionet nuk do të kenë më asnjë kufizim.
Ekspertët ndërkohë apelojnë qeverin për kujdes me zhvillimin e tenderave. Sipas tyre duhet ketë një prioritizim të projekteve në këtë moment të vështirë, pasi fondet e buxhetit duhet të orientohen drejt rimëkëmbjes së ekonomisë së goditur nga pandemia nëpërmjet ndihmës për bizneset dhe qytetarët. Investimet afatgjata të planifikuara nga qeveria duhet të presin, i këtij mendimi është eksperti për ekonominë Panosoko, sipas të cilit buxheti i shtetit duhet të përqendrohet në projekte afatshkurtra për të rimëkëmbur sa më shpejt ekonominë. Financimet sipas tij duhet të orientohen plotësisht në ndihmën e individëve dhe bizneseve dhe vetëm më pas mund të rinisin investimet e tjera. Nuk kemi një moment normal ku ne të shikojmë për projekte, për të avancuar projekte të cilat do të ndikojnë në strategjitë zhvillimore të Shqipërisë. Le të heqim pak dorë nga investimet sot dhe të fillojmë të kontribuojmë me qëllim mbajtje në këmbë të ekonomisë, mbajtje në këmbë të vendeve të punës dhe më pastaj në një buxhet tjetër të vitit 2021 apo ndoshta edhe të vitit 2022 të mendojmë për planet afatgjata të strategjisë së zhvillimit. A ka investimet nevojshme që do të ndihmonin në rigjenerimin e konsumit? Nëse ka, atëherë këto projekte duhen avancuar. Orientimin e buxhetit drejt transfertave. Transfertave buxhetore në ndihmë të prekurve nga kriza e krijuar nga pandemia. Sipas Panosokos, me rëndësi në këtë periudhë krize është edhe avancimi i projekteve të rindërtimit, si dhe thithja sa më parë fondeve të donatorëve për ta kthyer këtë proces në një gjenerues të ekonomisë. Gjitha lekët që na kanë premtuar donatorët fillojnë të thithen sa më shpejt, bëjnë gati projektet dhe të çojnë dhe të thithen sa më shpejt lekët. Kjo do të ishte një zgjidhje që nuk do të rëndonte buxhetin. Patjetër që duhet të vazhdojmë me ritëm më të shpejt, sepse duhet ta mbyllim si plagë sociale atë, pra duhet i fusim ata njerëzit duhet futen patjetër në shtëpi. Qeveria pritet të rishikojë për herë të tretë buxhetin e shtetit muajin e ardhshëm, pas ndërhyrjeve të bëra në mars përmes një akti normativ, ku pati vetëm një rialokim të fondeve për financimin e 2 paketave financiare. Për ish zëvendës Ministrin e Financave Dritan Shano, hapja e tenderave për institucionet ngre pikpyetjet mëdha mbi mënyrën se si do të menaxhohen fondet publike. Në një moment kritik për ekonominë sipas tij, do të duhet transparencë plot për të evituar shpenzime të panevojshme apo edhe abuzive nga buxheti i shtetit. Ne kemi marrë, siç flasim në këtë moment që flasim të dy bashk, mbi 1 miliard euro borxhe. Dhe natyrisht që këto para duhet të futen në ekonomi. A bëhet kjo përmes tenderave, ose më saktë heqjes së kufizimit të gjitha dikastereve për të bërë tendera apo jo, unë kam hezitim dhe dyshimet e mia për ta pranuar një gjë të tillë. Kur dëgjojnë qeverinë e cila hap të gjitha prokurimet publike, atëherë secili nga ne lindet drejta të mendojë që ore prit një minutë, ne nuk dim ku kanë shkuar këto para, sa i është zgjidhur halli shqiptarëve, biznesit shqiptar, ekonomisë shqiptarëve, të pastreheve shqiptar nga tërmeti me këto para që janë marrë, dhe ndërkohë që shanset që të rriten, që do kemi prokurime të tipit blem qeleshe, siç ishin ato në kohën e Covidit, apo të paguajmë incineratorë të cilët nuk kanë filluar ende nga puna, është një situatë që shkakton dyshim, hezitim të çdo njeri i përgjegjshëm. Gjatë muajit maj, kur nisi edhe hapja e ekonomisë, sasia e paras në qarkullim arriti nivelin më të lartë historik. Kjo për shkak edhe të investimeve që duhet të bënin disa sektorë për të përshtatur aktivitetin me protokollet e sigurisë, por edhe në reflektim të politikës së mbështetjes së ekonomisë me likuiditet të adoptuar nga Banka e Shqipërisë. Sipas statistikave zyrtare, në fund të muajit maj, paraja në qarkullim arriti në 322 miliard lek, në rritje me rreth 9.2 miliard lek krahasuar me muajin prill. Që nga fillimi i muajit mars, kur vendi u prek nga epidemia e Covid-19, paraja në qarkullim është zgjeruar me 23 miliard lek. Kjo tregon edhe se qytetarët po përdorin për konsum kursimet e tyre nëpër banka, duke zvendësuar kështu të ardhurat e munguara nga kriza. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak. Suedia refuzon të përfshihet në listën e 11 vendeve europiane që rrezikohen nga një shpërthim i ri i pandemisë së koronavirusit, pjesës së cilës ishte edhe Shqipëria. Eksperti i sëmundjeve virale Anders Tegnell hodhi poshtë pretendimin e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe tha se bëhej fjalë për një keq interpretim total të dhënave. Sipas tij, Suedia ka më shumë raste pasi po kryen një numër më të lartë testimesh. Sipas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Suedia, antare e Bashkimit Evropian, ka 155 të infektuar për 100.000 banor, një vlerë shumë e lartë kjo
krahasuar me shtetet e tjera të Europës. Por, sipas epidemiologut, ishte e gabuar që Suedia të ngatërrojë me vende që janë në fillimet e epidemisë. Ai pretendon se niveli i vdekshmërisë ishte ulur ndjeshëm, ashtu si edhe shtrimet në terapinë intensive. Të paktën 20 milion Amerikanë mund të jenë prekur nga COVID-19 sipas ekspertëve të shëndetësisë, të cilët vlerësojnë se shifra reale e infektimeve është 10 herë më e lartë nga ajo zyrtare. Shumë shtete amerikane po raportojnë rritje rekord të rasteve, me Teksasin që pezulloi rihapjen. Të paktën 20 milion njerëz në Shtetet e Bashkuara mund të jenë infektuar me COVID-19 sipas vlerësimeve të fundit të autoriteteve shëndetësore. Qendra për kontrollin e sëmundjeve tha se bilanci real i të prekurve mund të jetë 10 herë më i lartë nga ç'është raportohet. Të dhënat zyrtare flasin për 2.4 milion raste dhe mbi 122.000 vdekje nga koronavirusi në Shtetet e Bashkuara. Ne vlerësojmë se për çdo rast të raportuar me koronavirus, ka dhe 10 infektime të tjera. Ekspertët argumentojnë këtë konstatim me faktin se nga muaji mars deri në maj, testimeve u janë nështruar kryesisht personat me simptoma të sëmundjes, ndërsa vlerësohet se asimptomatikët përbëjnë një numër të lartë të prekurve. Sipas drejtorit të Qendrës për kontrollin e sëmundjeve Robert Redfield, 5 deri në 8% e popullsisë ishte ekspozuar ndaj virusit. Ai u bëri thirrje amerikanëve të ruajnë distancën sociale, të mbajnë maska dhe të lajnë duart. Paralajmërimi vjen ndërsa shteti amerikan i Teksasit pezulloi procesin e rihapjes mes rritjes së infektimeve dhe shtrimeve në spital. Shteti regjistroi një rekord prej gati 6.000 raste shtënjten e gjithashtu 47 vdekje, shifra më e lartë në një muaj. Gjithashtu Alabama, Arizona, Kalifornia, Florida, Nevada dhe shtetet të tjera kanë regjistruar rritje rekord të rasteve me koronavirus gjatë kësaj jave. Situatë mjaft e rëndë nga pandemia koronavirus në Amerikën Latine, Brazili vijon të jetë shteti më i goditur dhe në 24 orët e fundit raportoi rreth 40.000 raste të reja, ndërsa në total të prekurit nga COVID-19 janë më shumë se 1.2 milion atje. Brazili është dhe vendi i dytë me numrin më të lartë të viktimave në botë, me mbi 55.000 jetë të humbura. Presidenti Jair Bolsonaro bëri me dije se duhet të bëjë një test tjetër pasi dyshon se mund të jetë prekur nga virusi pandemik. Ndërkohë edhe Meksika ka raportuar shifra rekord nga koronavirusi i ri. Në 24 orët e fundit, autoritetet shëndetësore regjistruan mbi 5.400 raste të reja dhe më shumë se 1.000 viktima. Rritjet shifrave ditore janë raportuar edhe nga shtete si Argentina, Kili, Ekuadori, Kolumbia dhe Peruja. Kjo ka bërë që niveli i vdekshmërisë në Amerikën Latine të jetë më i lartë se ai i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I nxehti i paprecedent që ka përfshirë Siberin ka shqetësuar shkencëtarët. Temperatura mbi 38 gradë Celsius u shënuan gjatë qershorit në Arktik dhe kjo, sipas ekspertëve, është një këmbane fort alarmi për ngrohjen globale. Pishat po shpërthejnë në flak, tokat bujësore anë mban vendit janë tharë dhe qytetet të tëra në Rusinë Veriore, po përjetojnë kushte tipike për vendet tropikale. Organizata botërore meteorologjike është alarmuar dhe po shqyrton të dhënat mbi nxehtësinë rekord në Siberi, ku termometri preku vlerat e 38 gradë Celsius në 20 qershor. Imazhet e para nga satelitët treguan qartazi se situata në Rusinë Veriore është në alarm të kuq. Në 20 qershor të këtij viti në qytetin e Yakuts, termometri kaloi 38 gradët, çka shënon një rekord absolut. Rekordi më parëshëm ishte vendosur në vitin 1988, kur temperatura arriti në 37.3 gradë. Nxehtësia ekstreme ka ndikuar në përhapjen e zjarreve në pyjet e thella borale dhe tundrën që ëmbulon Rusinë Veriore. Shkencëtarët mendojnë se ndryshimet klimatike po çojnë në ngrohje të Arktikut 2 herë më shpejt se sa në pjesën tjetër të botës, dhe se vale të nxehtit në Siberi është tipike e këtij trendi, ndërsa temperaturat rriten dhe bora e akulli polar shkrin, zona arktike absorbon nxehtësinë më shpejt duke përshpejtuar ngrohjen globale. Dynden plazhet në Angli dhe nisin festat e çmendura për futbollin. Autoritetet britanike bëjnë apel për distancim. Pushimin në plazhe, festat në lokalet e natës dhe grumbullimi shumë personave bashkë për të celebruar një sukses futbolli janë përbërës të zakonshëm të një vere angleze. Por autoritetet e Mbretërisë së Bashkuar janë të shqetësuar lidhur me këto aktivitete, pasi mund të shndërrohen në shifra tragjike në kohë pandemie.
Qeveria e Londrës u ka përsëritur qytetarëve thirrjen për ruajtjen e distancimit social dhe respektimin e udhëzimeve të tjera të sigurisë, pasi gjatë javës janë raportuar shkelje të rënda me festa të çmendura në zonat e plazhit, të cilat vazhduan dhe u nxitën edhe më shumë për shpalljen e Liverpoolit, kampion të Anglisë pas më shumë se 30 vitesh. Forcat e rendit zotohen që të mos lejojnë përsëritjen e incidenteve të tilla, siç i konsideruan ata. Ne dëshirojmë që qytetarët të shijojnë zonat e hapura dhe vendet e pushimit si plazhet, por gjithashtu kërkojmë që të shmangim rritjen e rasteve sërish, shkruan zyra e kryeministrit Boris Johnson në një deklaratë zyrtare. Ndërkohë gjatë javës qendra mira britanik pushtuan zonat e plazhit për shkak të ditëve më të nxehta të 2020-s, por britanikët duket se harruan shpejt që COVID-19 nuk është dukur ende, pasi janë vënë re shkelje të shumta të protokollit të vendosur nga qeveria dhe për pasojë janë vendosur edhe shumë gjoba. Për shkak të kësaj sjelljeje, të cilën Downing Street e konsideron tepër të rrezikshme dhe të papërgjegjshme, nuk përjashtohet dhe mbyllja e plotë e zonave të plazhit nëse ka një rritje të infektuarve me koronavirus. Përcaktohen çiftet gjysmëfinaliste të Kupës së Shqipërisë. Bylisi do të sfidojë Tiranën, ndërsa Teuta do të ndeshet me Kuksin për një vend në finale, ku përveç objektivit për të fituar trofeun, në lojë është edhe një bilet në Kupat e Europës. Kuksi do të sfidojë Teutën në duelin ndërmjet dy skuadrave që synojnë ta mbyllin sezonin me trofe, ndërsa Tirana do të ndeshet me Bylisin. Ky është verdikti i shortit të gjysmëfinaleve të Kupës së Shqipërisë. Ta them drejtën, tani të shkëputur nga Tirana 9 pikë, edhe pse matematikisht do jemi në lojë, por gjithë dinë që kemi real është gjë e vështirë të kalohet Tirana. Do të tentojmë që të paktën me një kupë dhe vendin, domethënë me një kupë të sa do pak ta plotësojmë atë sezonin. Ky është objektivi i klubit që në fillim të sezonit. Ky është qenvjetori i klubit Teuta dhe sigurisht dhe qyteti, tifozët dhe gjithë ne pretendojmë dhe shpresojmë që të çojmë një trofe për këtë vit. Të katërta skuadrat e mbetura në garë kanë ambicie për ta fituar trofeun. Festat e 100 vjetorit, mbrojtja e kurorës apo edhe triumfi me njëherë në vitin e parë prej rikthimit në elit dhe mënyra për të siguruar një bilet për Kupat e Europës, siç është rasti i Bylisit. Objektivat janë të dyja, normalisht jemi në finish të dy kompeticioneve, dhe në kampionat edhe në kup. Kampionat është pa diskutim objektivi madhor, por edhe kupa është objektiv, duke qenë se janë vetëm 3 ndeshje larg trofeut. Pse jo, t'i tentojmë të dyja, do ishte një mrekulli në këtë vit jubilej qenvjetori për ne. Ne më mirë në gjysmëfinale ekipi më i mirë se sa në finale me tek ndeshje. Po kalojmë një formë dhe një harmoni shumë mirë në ekip dhe kam besimin e plot që do të kualifikohemi dhe të shkojmë finale. Normalisht kupa është rruga më afër për ne për shkuar në Europë, por gjithashtu po lëm pas edhe kampionatin. Ndeshjet gjysmëfinale të Kupës do të luhen në datat 2 dhe 15 korrik, ndërsa finalja për trofeun në datën 2 gusht. Me këto informacione kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative. Përpara se të ndajemi, kujtoj të klikoni aty cnn.com, faqen tonë të internetit, aty do të gjeni të përditësuara të gjitha zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë na feni.